Qesh tatë muj brene për spitole. Gjiga jam krejt muj t'i gabone për spitole, kur pa muj t'i apestu të shpia. Një dham t'i ka ndolë për spitole. Qesh tatë muj dit mu kur let pesive s'mu ka njek. Kur njec s'kom... Në ditë të gjithë me thonë ku kom nejtë ju.